Ministri për pushtetin vendor, Arbian Mazniku, ishte sot në SPAK, ku si pas burimeve ju përgjigj fletirjes për dosjen 5D. Në dalje, ministri tash ishte thirur si person në djeni, duke mos specifikuar çështjen për të cilën u morë në pyetje. Joe Biden të rriqet nga gara presidenciale dhe mbështet zvëndsen e tij Kamala Harris. Nuk humko Harris dhe nis me njerë fushatën. Afro 26.7 milion dolar jam bledhur nga donatorët e vegjel. Politika Gjermane përfshihet nga debatet shumëta për çështjen e dislokimit raketave hipersonike në tokën Gjermane, një kërcënim pyet drejt për drejt për Rusin. Një vendim të tillë e mbrojti ministrja e jashtme Gjermane, e cila etiketon Rusin si kërcënimin më të madh për paqen në Europë. Ngjarja në Memalijaj me 3 të vrarë konsiderohet një këmban alarmi nga PD për nivelin e kriminalitetit në vend. Demokratët akuzojnë ministrin e brendshëm se nuk po bën asgjë konkrete për sigurinë, përveç se show mediatik dhe duhet të doriqet. Krimi i rënë në Memalijaj me 3 të vrarë dhe 2 të plagosur, i fundit e një serie ngjarjesh të rënda kriminale të ndodhura së fundmi në vend, e gjeti ministrin e brendshëm Alan Balla përballë deputetëve në komisionet parlamentare. Për ta ulën ballën, ngjarja e Memalijajt nuk mund të jetë një simace për të vlerësuar punën e policisë, ndonse pranoi se ka përgjegjësi për situatën mes uniformave blu. Duhet kuptojmë një gjë që vlerësimi i performancës së policisë shtetit në çdo vend nuk bëhet mbi ngjarje të caktuar. Un jam po aq zemërthyer sa i përket edhe ngjarjes fundit në Memalijaj, për shembull, të padyshim që policia e shtetit duhet marrë të gjitha përgjegjësitë për çdo jetë humbur. Partia Demokratike reagoi përmes nënkryetarit Luciano Boçi, i cili e quajti bilanc lufte fundjavën që lan pas, duke ngritur gishtin e akuzës mbi ministrin e brendshëm, për të cilin thotë se përfaqëson bursën e kriminalitetit. Shqipërisi vjen era barut, ndërkohë që ministri parfumos me postimet para përgatitura të brendshmet e qelbura sigurisë dhe rendit. Shqipëria ka marrë pushimet, por të vetmit që nuk pushojnë janë kriminelet. Dorëheqja e ministrit Balla është kërkesa më e vogël. Një ministër garantor i krimit nuk mund të jap garanci për sigurinë e qytetarëve. Për Partinë Demokratike, Shqipëria nuk ka problem parësor trafikun e verës, por narkotrafikun e të gjitha stinëve. Bashortja dhe gjaxhaja Alex Nikës, një prej viktimave të 21 janarit, dëshmuan sot në SPAK. Në dalje ata thanë se dhanë shpjegime përpara prokurorëve, ndërsa kërkojnë të zbardhet përgjegjësia shtetërore për përdorimin e armëve gjatë protestës asokohe. Ata saktësuan se këtë herë nuk paraqiten prova të reja dhe se audiopërgjimi do të dërzohet nga palë të tjera. Kallëzimi penal është bërë nga ish kryeministit Sali Berisha, ish ministrit brendshëm Lulzim Basha dhe ish drejtuesit të gardës Andrea Prendi. Isha thirrë për gjukatën, për kasetën. Kasetën. A dërzuat kasetën? Jo, kasetën e ka Artan Hoxha dhe është i gatshëm për ta dorëzuar, sepse mund të jemi të përdorimin e kasetës së dyshonë se mund të ketë. Jo, ato janë dyshimet e tjera, ne do si në prokurim, nuk flitet në dyshim, flitet në prova. Ne s'kemi prova konkrete, por do hetohen se shkojnë tek prova. Zonja Raimonda tha që kam depozituar prova të reja. Kush janë këto prova të reja që ende nuk kanë dalë dhe ju paraqisni në prokurisë posaçme? Po se di se ka pas fjalën ajo. Mbarë se keni ju vetë, keni prova të reja për te atyre që farë kanë dalë në media? Si në përshemë? A keni të dhëna të reja? Po, pa tjetër. Keni pami filmike, keni gjërë tjera, dëshimi tjera? Kemi nga televizor, do të grupohen dhe të jepin spakur. Po pyetë konkretisht për funksionar apo ishë funksionar? Jo, nuk futem në lëllësirë. Se ne thëmi, qeshtja ka është rifilon nga filimi, të jetohet zinjiri komandus, si shka vendos Strasburgu. Pa Strasburgun, pa pjesëmarrjen e Strasburgut dhe në fund nga gjykata e lartë çështja do ishte mbyllur, sepse nuk ka pas vullnet politik. Ajo është një krim shtetëror dhe shteti sipas meje duhet dalë para një drejtësi, para drejtësisë kombëtare, para drejtësisë penale, se do ranë si mundet të vrasin njerëz në bulevard sepse kanë ardhur demonstratë. Dhe këto e dim në kush që ka bërë dhe si, por që t'ja ja lem prokurisë, se dusisë. Se... Kur thoni krim të rrë, për kërë keni kompetencë atë? Si, komanda gardës, bashkë me kryeministin e kohës dhe ministrin e brendshëm. Zotin Nika, ka një hetim në prokurorin e Tiranës, ku është quar preza në një laborator italian. A, kjo është... Keni dini, jo, ne, që farë të ka ndodhur? Disa herë kam ngritë punën e predhës,
preda nuk është deformuar, është mekanikisht, është bërë pa identifikueshme dhe është një lojë që bën politika dhe progresi i Tiranës që të zvarrisin çështën, që të mërzitemi ne ose të vijë koha që parashkruhet edhe si vepër penale. Ne do nuk ajo vuro dhe një rezultatin. Jo se s'kan ardhur akoma thonë. Nuk kanë ardhur akoma, si duket e kanë harruar se me sa shofun duan edhe 21 janarin të heshin nga kalendari, se ka 13 vjet që luftojmë për të vërtetë. Më pyetën për se si ka vijuar çështja, edhe erri se kanë regjistruar, edhe në vazhdimsi. Se si do të vazhdoj. Konkretisht për çfarë? Cili ishte versioni juaj? Për çështjen tërësi. Depozitove të dhëna prova? Jo. Jo. Dash sa fakte ta çaj, por jo. Jo. Jo, faleminderit. Nuk me audio përgjimin që keni prezantuar më herët atë. Jo, jo unë. Do dorëzohet në një pjesë tjetër. Rijapja e dosjes së 21 janarit nga SPAK, sipas Ilir Metës, është një drejtësi me regji. I pyetur për të çështja, i deklaroi se vrasjet në bulevard janë përgjegjësi e Lulzim Bashës, ministri i Brendshëm në kohën kur ndodhi protesta. Sipas Metës, Basha nuk mori asnjë mas, pavarësisht se ishte njoftuar se protesta do të ishte e dhunshme. Drejtësia me regji rihap 21 janarin dhe gjen edhe ditën sot gjoja për të fokusuar këtë çështje. SPAK kërkon të mbajnë presion liderin e Partisë Demokratike, Sali Berisha, dhe opozitën e vërtet ndaj regjimit të narkotrafikantit Edi Rama, sepse është shumë e qartë që në qofë se ka i përgjësi në 21 janar, kjo është përgjësi direkte e Lulzim Bashës, ministrit të brëndshëm të asaj kohë, i cili është paralajmëruar dhe zyrtarisht për gjakderdhjen që parashikoi të bëj nga banditët Edi Ramës, dhe ka patur edhe me letër, e ka patur edhe me shkresë të gjithë skenarin, dhe i cili nuk kishte marrë asnjë mas, as nga policia, as nga garda, për të parandaluar ato vrasje të shëmtuara që ndodhen në bulevard dhe që ishin si rezultat i projektit gjakderdhës të vet Edi Ramës. Ministri për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku ishte sot në SPAK, ku sipas burimeve ju përgjigj fletirjes për dosjen 5D. Në dalje ministri tha se ishte thirrur si person në dieni, duke mos specifikuar çështjen për cilën u mor në pyetje. Ftuar si një person që kisha dieni për çështje dhe ashtu informacionin që kisha dhe morova. Për cilën çështje do të më bëni kënd? Au kisha për dosjen 5D. Dosjen 5D? A dha çarimin për dosjen 5D? Teksa Arbian Mazniku ishte duke u marrë në pyetje nga prokurorët e SPAK, Belin Këlliqi denoncoi ish në kryetarin e Bashkisë së Tiranës si të përfshirë në aferën 5D. Këlliqi në një deklaratë nga dyert e godinës së SPAK deklaroi se Mazniku ka firmosur një akt marrëveshje mes Bashkisë dhe kompanisë 5D për shëmbjen e 13 pallateve në Tiranë me justifikimin se ishin të dëmtuara nga tërmeti. Mazniku ka shëmbur me firmën e tij pallati numër 434, fraksion 1, rruga Belul Hatibi. Pallati numër 14, rruga Aleksandër Mojsiu. Pallati numër 45, rruga Myslym Keta. Pallati numër 66, rruga Aleksandër Mojsiu. Pallati numër 4, rruga Myslym Keta. Pallati numër 73, fraksion 2, rruga Niko Avrami. Pallati numër 415, fraksion 1, objekti 1, 2 dhe 3, rruga Ferit Gjajko. Pallati numër 150, rruga Sokrat Mosko, pallati numër 2, rruga Dritas. Kjo aktmarrveshje kriminale është firmosur nga vet Arbian Mazniku në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor, atë që ka tashmë prej më shumë se një viti e 3 muajsh, prokurori Klodian Braho nuk e identifikonte dot. Me sa duket, kolegët e Erionit nuk e shohin pronarin tjetër të 5D-s, i cili jo vetëm ka firmosur këtë akt marrëveshje, por e ka shtyr afatin e saj disa herë për të favorizuar kompaninë 5D
dhe pazaret e tjera me ndërtimin në kryeqytet. Kreu i grupit socialist Bedi Çuçi ka informuar deputetët e majorantës që java e fundit e këtij sesioni parlamentar do të jetë ngjeshur me interpelanca, raportet e institucioneve të pavarura dhe projektligje të reja. Për këtë arsye, parlamenti do zhvilloj dy seanca plenare të njëjtën dhe të premten, në mbledhjen e drejtuar nga Çuçi për shkak të mungesës së krye socialistit, njëkohësisht kryeministri Rama, deputetët e majorancës janë njoftuar nëse dialogu politik për reformën zgjedhore përfundon brenda 72 orëve. Ndryshimet për votën e migrantëve dhe listat do të miratohet në seancën e spremtes. Sipas burimeve nga majoranca, çështja ka mbetur ende tek formulimi ligjor për sa i përket formulës mikse të propozuar nga opozita, për shkak se nuk u dakordsuan për shpërndarjen e mandateve me herës iniciativën e socialistëve. Institucionet publike parashikojnë që niveli i papunësisë deri në fund të vitit do të arrijë në 10.5%, niveli më i ulët ndonjëherë. Kjo për shkak kryesisht të paksimit të numrit popullsisë. Shifra ndonjëherë janë tregues shumë të mirë për të dhënë një panoramë të qartë të realitetit, por shifra ndonjëherë shërbejnë dhe si formë manipulimi për të treguar një realitet një farë pak më ndryshe se sa është realisht. Në Shqipëri ka më pak të papunë, të paktën bazuar te shifrat zyrtare që institucionet raportojnë. Madje sipas Ministrisë së Financave deri në fund të vitit, papunësia do të ulet edhe më tej, duke arritur në vetëm 10.5% nga 10.7% fund vitin e shkuar. Kjo bazuar te të dhënat e reja të popullsisë, tashmë me 2.4 milion shqiptarë. Të dhënat edhe të fundit të censit na doli që popullsia në Shqipëri ka tendencë rënëse. Dhe ka dhe tendencë plakse, që është duke u plakur, sepse për dhënat e censit tregonin që vetëm nga censi fundit në 10 vitet e fundit apo 11 vitet e fundit, mosha mesatare e popullsisë ishte rrit me 7.5 vjet. Kështu që është ka rënë papunësia, është rritur mosha mesatare, domethënë dhe janë larguar njerëzit, apo është rritur dhe punësimi. Bazuar te pritshmëritë e institucioneve publike, papunësia në Shqipëri brenda këtij viti do të barazohet me vendet europiane si Spanja apo Greqia. Në qoftë se do marrim tregusit e le të themi të punësimit, pse ka pasur një rritje të punësimit. Përkundrazi, tendenca është që punësimi ka rënë, le të themi, në numra komplesive, edhe pse ndryshimet janë relativisht shumë të vogla. Ka pasur një tendencë rritëse në administratën publike, por jo në bizneset private. Kemi një numër shumë të madh biznesesh private që janë në vështirësi ekonomike dhe një reduktim të numrit të punësuarve. Por më shumë se sa pyetja nëse kemi rënje të papunësisë apo vetëm popullsisë, ajo që sipas ekspertëve është më alarmante është se kush do të punojë. Të dhënat e censit tregojnë se nga më shumë se 1.9 milion në 2011, popullsia në moshë pune është kurrur në rreth 1.5 milion. Tkurrja e popullsisë në moshë pune me mbi 18% në arkun e një dekade bën që ekonomia dhe bizneset në vend të përballen me të panjohurën më të madhe mungesën e punonjësve. Por në një kohë që raportohet për rënje të papunësisë, pagesat për ata që janë pa një rrok po rriten. Vetëm në gjysmën e parë të vitit nga buxheti i shtetit dolën 421 milion lek për pagesat e papunësisë. Në krahasimin me një vit më parë, shpenzimet e papunësisë janë rritur me 17 milion lek. Për të disatën herë e shoqëruar nga EMA, Blerina po troket në një nga zyrat e punës së kryeqytetit. Pasi ka marrë për disa muaj pagesën e papunësisë, tani ajo kërkon një rrog. Ju keni një formim, më thatë pak më herët që keni kryer? Kursin profesional për operatore sociale. Dhe nga momenti përfundimit të kursit, nuk keni pasur mundësi që t'jeni e punësuar? Jo, kam punuar vullnetare, por jo me pagesë. Kjo është era e parë që i drejtoni zyrës punës? Kam qenë më parë, kam qenë. Dhe me sa ju kanë thënë, zgjat si procedurë deri në gjetjen e një pune përfundimisht? Po. Zgjat si procedurë, zgjat. Por që gjithsesi do bëni durim. Po, me durim, po. Janë gati 4000 shqiptarë që trajtohen çdo muaj me pagesën e papunësisë. Në një kohë që sipërmarrjet po vuajnë për punonjës më shumë se kur më parë, në gjysmën e parë të vitit nga buxheti i shtetit dolën 421 milion lek për pagesat e papunësisë. Në krahasim me një vit më parë, shpenzimet janë rritur me 17 milion lek.
është e domosdoshme që të përpiqemi që këtë masë të papunëve të mos ta lëm në periferi të shoqërisë. Pra të përpiqemi në forma të ndryshme, ta integrojmë në tregun e punës, qoftë në mënyrë të përkohshme, derisa ata të rigjejnë veten ose si shtemun të rindezin motorët e tyre për të bërë të përshtatshëm, të nevojshëm, të dobishëm dhe utilitarisht të vlefshëm për tregun e punës. Shpenzimet për pagesat e papunësisë në arkun e muajve janar-qershor kanë të i kaluar edhe ato të bëra gjatë vitit 2020, teksa shumë njerëz humbën punët si pasojë mbylljes së bizneseve nga pandemia. Qytetarët kanë të drejtë të thonë që taksat tona që i japin për zhvillimin e ekonomisë, të shëndetësisë, të arsimit, kulturës dhe të sektorëve të tjerë të domosdoshëm të cilësisë së jetës urbane nuk mund të harxohen dhe shteti nuk ka të drejtë të harxojë pa kufi ato taksat e shqiptarëve për të mbajtur, si thua, në skemë njerëz që janë të papunë. Studiues të jetës sociale dhe ekonomike të vendit vlerësojnë si të rëndësishëm përfshirjen e individëve, shpesh edhe të dekurajuar në tregun e punës. Në këtë rast nga buxheti do të dilnin më pak para dhe këta të fundit do të kontribuonin përmes punës së tyre në jetën socioekonomike të vendit. Jugu për detin, Durrësi për historinë, Veriu për njerëzit e këndshëm dhe gjithë Shqipëria për ushqimin e shkëlqyer. Ky është perceptimi që na dhanë turistët që aty CNN pyeti, teksa vizitonin sitet arkeologjike dhe prekin nga afër historinë mbi 3000 vjeçare të qytetit bregdetar të Durrësit. Qyteti Durrësit gjatë këtij sezoni turistik mbetet një nga destinacionet më të preferuara për vizitorët vendas dhe të huaj. Përveç plazheve të shumta, Durrësi ofron edhe një histori gati 3000 vjeçare me një trashëgimi të pasur kulturore. Shumica e këtyre turistëve që vijnë për herë të parë në vendin tonë tregojnë eksperiencën e tyre pozitive, teksa pushojnë buzë Adriatikut, ndërsa emrusi përbashkët mbetet ushqimi mirë edhe menuja e pasur. First time here in Albania. Ja, in Durrës, I mean. Është hera e parë në Shqipëri dhe kam qenë në Durrës, Saran, Golem dhe Vlorë. Ushqimi më pëlqen shumë, është vërtet shumë i mirë. The food is real good. Dhe çmimet janë disi më të lira se që mi mësuar në vendet e tjera. Ne shkuam të kësyri kalte në Sarand, shumë këndshëm. U zhyta në ujë, edhe pse shumë i ftohtë, por ishte bukur. Sarandën e pëlqeva më shumë se Durrësin, deti, ujë blu, ishte shumë bukur. Më pëlqeu shumë ushqimi. The people in the north are really, really nice. Dhe njerëzit në veri ishin shumë të këndshëm. Teksa jugu mbetet më i preferuar për detin dhe peisazhin natyror që ofron, Durrësin e zgjedhin për historinë që fshi brenda tij. It's the fourth time I visit Albania, but it's the first time I'm in Durrës. Është hera e katërt që vizitoj Shqipërinë dhe për herë të parë në Durrës. Është një qytet kaq i bukur për shkak të kësaj pamje të së vjetrës dhe së rres. And the people are very friendly. Njerëzit janë shumë miqësor dhe të këndshëm. Për të mos folur pastaj për ushqimin në Shqipëri, tashmë ai është i njohur për shijen e tij të shkëlqyer. Kur jemi në pikun e sezonit veror, njësitë akomoduese janë pothuajse 100% rezervuara me qëndrime mbi 5 ditore, ndërsa përvoja pozitive e turistëve është një nxitje për operatorët privat dhe publik që të përmirësojnë cilësinë e shërbimeve për të siguruar një turizëm të qëndrueshëm në vazhdim. Numri në rritje i shtetasve të huaj vjet edhe në portin e Durrësit, ku përgjatë fundjavës kanë hyrë mbi 14.125 udhëtar, ndërsa tragetet kanë operuar me lundrime të dyfishuara nga Durrësi drejt brigjeve italiane dhe anaseltas. Kanë rinisur gërmimet arkeologjike në lindë të Pogradecit, një nga vendbanimet më të vjetra në Europë. Në këtë fazë të radhës, arkeologët po gërmojnë në tokë, pasi vendbanimi ka patur shtrirje të gjera. Është një nga vendbanimet më të vjetra në Europë dhe interesi i arkeologëve është shtuar shumë. Ndaj në lindë të Pogradecit, në çdo rinisje të gërmimeve, shtohen edhe pikpyetjet shkencore. Tashmë arkeologët po studiojnë për t'i dhënë shpjegim largimit të popullatës, pasi vendbanimi është vërtet 6000 vjeçar. Por aktiviteti jetësor aty është zhvilluar vetëm 2000 vite, e më pas mendohet të jenë larguar drejt Europës. Ajo që sot dihet për siguri është se jeta në Lin nisi 6000 vite para Krishtit dhe kemi të paktën 2000 vite jetë aktive.
e më pas jeta është ndalur për arsye që ende nuk dihen. Kjo konfirmon atë që kemi thënë, se nuk kemi vetëm një moment kur ky vend ka qenë i populluar, por këtu ka patur shtrirje në kohë. Do të thoja se pikturë më e madhe është se po fillojmë të lidhim historinë. Tipe të tilla janë gjetur edhe në Itali, Kroaci, por këtu janë më të vjetra e mendohet që gjithçka të ketë pasur piknisë në Lin. Teksa paralelisht gërmimet vazhdojnë e do duhen vite të tjera për përfundimin e tyre. Arkeologu shqiptar Adriana Anastasi bën thirrje që institucionet shtetërore të mundsojnë ngritjen e formave konceptuale ku të vihet në ndihmë të turistëve të huaj. Është e herët që ne të flasim në kuptimin e plot se çfarë përfaqësojnë këto zbulime. Për faktin se ky projekt është i bazuar mbi analiza të detajuara, të cilat nuk mund të bëhen në moment, plus janë analiza të cilat kalojnë nëpërmjet laboratoreve të specializuara në Bern dhe në Oxford. Këtë vit ne ose edhe analizat që mbritën pasi ne bëm deklaratat tona vitin e kaluar e konfirmuan pra fazën më të hershme, pra jemi 6200 vjet përpara Krishtit. Ne punojmë me kolegët zviceran. Dhe ata kanë një eksperiencë shumë vjeçare. Ju e dëgjuat që jemi duke folur fillimin e kërkimeve në Zvicër në gjysmën e dytë të shekullit 19 dhe vazhdojnë edhe sot. Pra e krahasuar me ta, me studimet e tyre dhe që materialet arkeologjike pastaj janë muzealizuar, jemi 4 vjet, minimumi flas që duhet kemi 30-35 vjet që ne të kemi një ide të qartë. Pa diskutim që ngjelet një thesar i madh dhe pa diskutim që ka dhe forma të tjera, jo domosdoshmërisht ne duhet të ndërtojmë një muze apo të shkojmë në muze, por format muzeale ose të jenë të aksesueshme për turistët, këto gjëra pastaj janë edhe më të thjeshta dhe më të afërta në kohë. Në të njëjtën linjë shkon edhe ambasadorja zvicerane e cila tregon se turistët që kanë zgjedhur linjen janë të shumtë. Është interesante të shohësh si shkojnë punët në linjë, studentët që kanë ardhur. Historia tregon një Shqipëri shumë të vjetër. Ka shumë turistë zviceran që po vinë në linjë. Këtu pamja është fantastike për ta, po mësojnë për historinë e palafiteve. Ka interes të madh për ata. Jo domosdoshmërisht krijojmë muze, por forma muzeale të jenë të aksesueshme për turistët. Do shta është thirrje që institucionet që e kanë për detyrë të merren me muze, të nisin të ndërtojnë nga pikpamja konceptuale. Vendbanimi i linjit u konfirmua vitin e shkuar zyrtarisht se është vendbanimi më i vjetër në Europë, plot 6000 vjet i vjetër, ndoshta edhe më shumë. Edicioni pari Vlora Photo Festival pas një rrugtimi disa mujor ka mbritur në natën e saj finale atë të fituesve. Njoftimi online ka mjaftuar që të apasionuarit nga vendi dhe Europa të bëjmë pjesë e konkursit. Vitin e shkuar, Vlora Photo Festival lindi si një rrugtim artistik me fotografi të qytetit, por interesi i madh ka shtyr kuratorët dhe artistët e imazhit të shndërrojnë ato në një konkurs që për një javë u kthye edhe si Festivali i Qytetit të Vlorës. Pranë qendrës historike është zhvilluar ceremonia e ndarjes së çmimeve me pjesëmarrjen e protagonistëve të një konkursi fotografik që për herë të parë merr jetë në qytetin e pavarësisë dhe pushimeve në verë. Ky edicion i parë i fotografisë që bëhet në Vlorë, unë mendoj që duhet të kthehet në një traditë të vazhdueshme me edicione të tjera dhe të përqendrohet kryesisht në moshat e reja. Artisti që shquhet në fushën e kompozicionit është Aulo Naçi. Ai ka fituar çmimin e parë në këtë konkurs. Kjo është një vlerësim e vërtet i veçantë, sepse kontributi për Vlorën do vazhdoj të jetë në të gjitha format e artit, aq më tepër duke ardhur nga shkolla artistike liceu, ku pasioni ka qenë piktura dhe prej vitesh dhe fotografia. Zëvendësministre e turizmit Vilma Bello ka përgëzuar të rinjt pjesëmarrës që i japin zë qytetit të Vlorës dhe bukurisë së tij. Un kam një falënderim shumë të përzemër dhe shumë të sinqert për të gjithë ata që kanë sjell këto fotografi dhe që na dhanë mundësinë ta shohim Vlorën edhe me shpirtrat e të gjithëve atyre që i kanë bërë këto fotografi. Ju falenderit shumë edhe ju uroj me gjithë zemër që të vazhdoni ta doni këtë qytet dhe të doni çdo cep të këtij territori, se Shqipëria është e mrekullueshme. Vlora pastaj është fantastike, nuk ka fjalë, këtu fillojmë edhe nuk pushojmë të gjithë. Jo më larg se dije ne kemi marr
vlerësimin maksimal nga Parlamenti Evropian për fotot e bëra si qytet evropian i sportit. Dhe këtë ja atribuoj vetëm Julit. Ndërko punimet në fotografi tashmë janë pranë qendrës historike, ku çdo kush mund të shoh dhe të shijoj bukuritë e Vlorës në magjinë e fotografisë. Pas pak do të ndiqni Joe Biden të rriqet nga gara presidenciale dhe mbështet zvëncen e tij Kamala Harris. Nuk u mbet kohë Harris dhe nis më njëherë fushatën. Afro 46.7 milion dollarë janë mbledhur nga donatorët e veçit. Marrëdhëniet midis Italisë dhe NATO-s janë acaruar, shkak është bërë zhgënjimi që Italia ka përjetuar për shkak se Alianca nuk ka miratuar një italian si të dërguarin e Aleancës për koordinimin e veprimeve në krahun e saj jugor. Joe Biden dha dorëheqjen nga gara presidenciale për shtëpinë e bardhë. Vendimi Biden, edhe pse për disa i pritshëm, ka lënë një vakum midis demokratëve, të cilët këmbgulën në largimin e Biden nga gara. Vet Biden njoftoi se zëvendës presidentja Kamala Harris do të jetë pasardhësia e tij. Për Trump, Joe Biden do të kujtohet si presidenti më i keq i SBA-ve. Presidenti amerikan Joe Biden ka njoftuar largimin e tij nga gara elektorale për zgjedhjet presidenciale për shtëpinë e bardhë. Vendimi Joe Biden pason një javë të tërë presion intensiv nga kolegët demokrat pas një debati tepër të dobët ndaj republikanit Donald Trump në fund të qershorit. Pas njoftimit për largimin nga gara elektorale, presidenti Biden i dha miratimin e tij në garën presidenciale zëvendës presidentes Kamala Harris. Në një letër të postuar në llogarinë e tij në rrjetet sociale, ai tha se ka qenë deri më i madh i jetës së tij të shërbejë si president. Dhe ndërsa ka qenë qëllimi im të kërkoj rizgjedhjen, besoj se është në interesin më të mirë të partisë ime dhe të vendit që unë të tërhiqem dhe të fokusohem vetëm në përmbushjen e detyrave si president për pjesën e mbetur të mandatit tim, ka shkruar Joe Biden në deklaratën e tij. Duket se infektimi me COVID-19 ka qenë shtysa kryesore për këtë vendim të papritur të Joe Biden. Ndërkohë Donald Trump ka reaguar pas vendimit të Biden për të tërhequr nga gara presidenciale. Kandidati republikan për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një telefonat me CNN disa minuta pas njoftimit të bujshëm për të tërhequr, u shpreh se Biden do të kujtohet nga historia si presidenti më i keq që ka pasur ky vend. Thirrjet që Biden të tërhiqej nga gara filluan të rriteshin pas një debati katastrofik në fund të qershorit kundër Donald Trump. Gjatë debatit, Biden u kritikua se shpesh ishte jo koherent dhe fliste me një zë të dobët. Presidenti Joe Biden duhet të japë dorëheqjen më njëherë, deklaroi lideri republikan dhe kryetari i dhomës së përfaqësuesve të SBA-s, Mike Johnson. Nëse Joe Biden nuk është i përshtatshëm për të kandiduar për president, ai nuk është i përshtatshëm për të qenë president. Ai duhet të japë më njëherë dorëheqjen, shkroi kryetari i dhomës në X. Sa kaq problematike do të jetë dhe donacionet të cilat janë grumbulluar për Joe Biden, sipas mediave ndërkombëtare, pritet të ketë një rivalitet të madh brenda kampit demokrat për ndarjen e donacioneve për fushatën elektorale. Ka shumë pasiguri rreth asaj që do të ndodhë më pas, duke pasur parasysh largimin e Biden, por një konsorcium ekspertësh dhe akademikësh zgjedhor argumenton se procesi politik i SBA-s është i paprekur. Kamala Harris nuk ka kohë për të humbur më njëherë pas njoftimit për largimin e Joe Biden nga gara presidenciale dhe nominimit të saj nga presidenti. Afro 46.7 milion dollar janë mbledhur nga donatorët e vegjël. Së kaq të dhëna të tjera kanë dalë për faktet që e shtyn Joe Biden të braktisë garën elektorale. Zëvendës presidentja Kamala Harris, pas nominimit nga ana Joe Biden si kandidate e mundshme për garën presidenciale, nuk ka humbur kohë, duke nisur fushatën elektorale e duke kërkuar mbështetjen e kolegëve demokrat. Megjithatë, Harris do të duhet të presë konventën e demokratëve në 19-22 gusht në mënyrë që të marrë një nominim zyrtar. Shumica senatorëve demokrat janë grupuar për rreth figurës së Kamala Harris, si e para grua me ngjyrë që synon të marrë çelësat e shtëpisë së bardhë. Zyrtarët e fushatës së saj dhe aleatët bën qindra thirrje në emër të Harris, duke u kërkuar delegatëve në konventën e Partisë Demokratike që të ribashkohen në emërimin e saj për presidente në zgjedhjet e 5 nëntorit kundër republikanit Donald Trump. Mediat ndërkombëtare theksojnë se kur Kamala Harris
nisi fushatën e saj, rreth 46.7 milion dollar janë mbledhur nga donator të vegjël. Nga ana e saj, Harris foli me guvernatorin e Pensilvanisë, Josh Shapiro, një kandidat potencial për zëvendës president, udhëheqësin demokrat të dhomës Hakeem Jeffries, në mënyrë që të njoftonte hapat e ardhshëm. Për Donald Trump, Harris do të jetë më e lehtë për të mposhtur se sa do të kishte qenë Joe Biden, pohoi ai për CNN më njëherë pas njoftimit të Biden. Sa kaq të dhënat të tjera janë bërë publike për arsyen e largimit të Joe Biden nga gara presidenciale. CNN bën me dije se asnjë arsye shëndetësore nuk luajti rol në vendimin e Biden për të tërhequr, kështu është shprehur një zyrtar i shtëpisë së bardhë për median prestigjioze amerikane. Në javët e fundit, presidenti kishte bërë me dije se vetëm një arsye shëndetësore do ta kishte shtyrë atë të braktiste garën. Fakte tregojnë, citon BBC, se Biden e mori vendimin për të lënë garën presidenciale i vetëm, por vendimin e konsultoi me një grup të ngushtë këshilltarësh në shtëpinë e tij të pushimit në Delaware. Megjithëse Biden nuk e përmendi Harris në deklaratën e tij fillestare, ai postoi në platformën X mbështetjen e tij për zëvendës presidenten rreth gjysmë ore pas marrjes së vendimit. Shumë zyrtarë në shtëpinë e bardhë dhe në fushatën elektorale nuk ishin informuar paraprakisht për planet e Biden. Ajo u mor vesh nga postimi në rrjetet sociale. Ministri italian i mbrojtjes ka reaguar ashpër ndaj vendimit të NATO-s për të mos caktuar një italian si të dërguarin për koordinimin e veprimeve në krahun jugor të aleancës veri atlantike. Me një reagim deri në kërcënim, zyrtari i lartë italian bëri përgjegjës Jens Stoltenberg. Marrëdhëniet midis Italisë dhe NATO-s janë acaruar. Shkak është bërë zhgënjimi që Italia ka përjetuar për shkak se NATO nuk ka miratuar një italian si të dërguarin e aleancës për koordinimin e veprimeve në krahun jugor të NATO-s. Është ministri i mbrojtjes së Italisë i cili ka folur me tone të ashpra ndaj sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, madje duke e kritikuar atë dhe personalisht. Reagimin e tij ministri i mbrojtjes italian Guido Crosetto e dha për median italiane La Stampa. Unë e konsideroj atë pothuajse një fyerje personale, një zhgënjim të thellë. A kam folur me të për këtë? I kam shkruar një mesazh shumë të ashpër. Më tërboj dhe do të ketë pasoja për sa i përket marrëdhënieve personale. Tradhtia është bërë nga ana e tij. Ishte Italia që kishte luftuar për të prezantuar rolin e të dërguarit për frontin jugor. Stoltenberg duhet ta shtonte në rezolut, sepse donte Italia dhe kështu ai u hakmor. Sipas ministrit, Italia nuk ka probleme me NATO-n, ka probleme me Stoltenbergun. Ai është i vetmi përgjegjës ndoshta sepse u thiqet nga logjika e përkatësisë politike, duke dështuar në të parën e përgjegjësive të tij, atë të qenit i paanshëm. Aleanca e Atlantikut të Veriut nuk ka njoftuar ende se kush do ta marrë rolin, por ministri italian i mbrojtjes Guido Crosetto i tha gazetës La Stampa në fundjavë se Stoltenberg kishte emëruar një spanjoll. Pozicioni u krijua me kërkesë të kryeministres italiane Giorgia Meloni dhe qeveria e saj tha në atë kohë se një italian do të ishte më i përshtatshëm. E pyetur për kritikat e Crosettos, zyra shtypit e NATO-s tha se NATO do të shpallë për çdo emërim në kohën e duhur. Ajo nuk pranoi të bënte ndonjë koment tjetër mbi komentet e ministrit italian. Prej disa kohësh Italia ka shfaqur tendenca kritikuese për disa vendime të NATO-s dhe Bashkimit Evropian për politika të ndryshme. Giorgia Meloni nuk votoi Ursula von der Leyen në krye të presidencës së Komisionit Evropian, një lëvizje e cila e rendit Italinë në krah të shteteve skeptike për Bashkimin Evropian. Yes. Udhëtim maraton për Partizanin në kuadrë të ndeshjes me Iberia në turin e dytë Conference League. Ndeshja e Sejentes në Gjorgjinë e Largët nisi paraditën e kësaj të ëne me udhëtimin drejt Tbilisit, duke qenë se nuk u prenotua avion charter, por u zgjodh rruga me linjat ajrore prej orës 8 mëngjesit të kuqë u nisën drejt Stambollit. Aty do të kryhet tranziti për të marrë linjën e dytë me destinacion kryeqytetin e Gjorgjisë. Bëhet fjalë për rreth 16 orë udhtim me skuadrën që mbrin në destinacion pas mesnatë. E marta dhe e mërkura do të shfrytëzohen për të rikuperuar forcat dhe për zhvilluar përgatitjet e fundit. Për duelin e parë me Iberian, Partizani nuk do të ketë në dispozicion kapitenin Valentino Murataj dhe Marcelinho Prekën. Ignatia vion përgatitjet intensive në kuadër të ndeshjes me kampionët islandës Vikingur Reykjavik në turin e dytë të Conference League. Grupit pritet të jetë i plot, ndërsa janë rikthyer Edison Dreca dhe Arbin Zeinullahi.
Pas eliminimit në turin e parë në Champions League nga Boshnjakët e Banja Luka, fokusi e Ignatjes tani është vendosur në trofeun e vogël të Europës, Conference League. Ekipi Rogozhinës do të përballet me kampionët e Islandës, Vikingur Reykjavik, dhe përgatitjet intensive vijojnë. Lajmi mirë në prag të këtij takimi është se trajneri Edlir Tetova mund buzëqeshi, pasi pritet që grupi të jetë i plot. Tani tekniku do të ketë në dispozicion që nga minuta e parë dhe dy prej lojtarëve kyç, si Edison Dreca apo Arbin Zeynullaj. Dy futbollistët që në ndeshjen e kthimit ndaj Boshnjakëve munguan për shkak se u ndeshkuan me karton të kuq në sfidën e parë. Egnatia pritet jetë plot përballë kampionëve të Islandës, atmosfera pozitive dhe besimi se mund bëjnë mirë mbi zotron në skuadër. Takimi Vikingur Egnatia do të luhet këtë të njëjtë në orën 20:45 në Reykjavik. Në Union të Zvicrës u hodhi edhe shorti për turin e tretë në Conference League, ku ekipet shqiptare mësuan kundërshtarin e tyre. Egnatia, nëse arrin të kualifikohet përballë Vikingur të Islandës në raundin e tretë Conference League, do të ketë si kundërshtar fituesen e çiftit Virtus Flora Tallinn. Nga ana tjetër, Partizani, që në raundin e dytë sfidon Iberian e Gjorgjisë në turin e tretë, do të luajë me fituesin e çiftit Bashak Shehir La Fiorita. Ndeshjet e para të turit të tretë do të luhen në datën 8 gusht, ndërsa ato të kthimit një javë më vonë. Shikues nderuar, ishte gjithçka për aty sot. Ju kujtoj për zhvillimet më të fundit. Na ndiqni në faqen tonë zyrtare @dysjenen.com. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.